Pa dyshim që Luiz Eli dhe Olta Gjigjari janë dy prej banorve më të komentuar të shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Ata kanë pasur debate të forta që në ditët e para dhe duket se her pas here vazhdojnë të kenë përballje pa pushim me njëri tjetrin. Së fundmi, ata kanë debatuar në obor në pranit të banorve të tjerë, ku këngëtari Shkodrani ka kërkuar llogari Oltës për një deklaratë të saj të thënë më herët. Javë më parë teksa në dhomën e gjumit ishte lëshuar muzikës ritmike për banorët, Olta bëri me gjest të hunda duke nënkuptuar se Luizi është i varur nga lëndët narkotike. E teksa i ka kërkuar shpjegim për këto fjalë, Luizi dëgjohet mes të tjerash duke thënë, si jam shuar ndonjëherë për atë punë gjatë gjithë jetës. Ndërkohë, Olta i është përgjigjur duke i thënë, nuk dua të flas tani për këtë temë, do të flas kur të jem unë gati. Nga ana tjetër me të drejtë Nita Latifi e habitur ka pyetur se si ka mundësi që një bisedë e tillë është anashkaluar pa u diskutuar në një prej mbrëmjeve të spektaklit. Gjersa dhe Amisheli është përgjigjur se bëhet fjalë për spektaklin ku Arbana kishte refuzuar të diskutonte disa tema, që i cilësonte si shumë të ulta.